kishte ardhur me kohë, pikrish në orën 10, ashtu si që ishte dakorduar me kryetarin Ilir Ferati, i cili kishte vendosur t'i dhuronte një mirënjohje për kontributin e dhënë, kryesisht në sektorin e shëndetësisë. Është ky bashkadhetari Gjafer Balaj, i cili me shpirtin e tij prej një humanisti të vërtet, dhe me punën e tij të pandalur, ka dhuruar ndihmë në komunën e Istogut dhe në komuna tjera të Republikës Kosovës, e këtë ai vazhdon ta bëj pa u ndalur. Gjatë takimit me kryetarin Ferati, ata biseduan për qytetarët, familjet që kanë nevojë për ndihmë të ndryshme, si dhe për institucionet që kanë nevojë për ndihmë në kryerjen e shërbimeve të ndryshme shëndetësore. I pari komunës falenderoi Gjaferin për gjithë kontributin që ka dhënë për komunën e Istogut, duke shfryzuar rastin që t'i përshëndes dhe t'i falenderoj të gjithë bashkadhetarët të cilët kanë dhënë kontribut ndër vite për Istogun dhe Kosovën. Falenderime të veçanta dhe kam shtu të pasashme për Zotin Bala jo, e para pse ka pranu ftesën sot martu dhe me pranu me njurin që ne si komunë i Istogut të kemi da në shen falenderime për krejt kontributin që Gjaferi për drejtuar më shtu misisht e ka bo për komunën i Istogut, për qytetarët e saj, që na e kemi informacionet, besa dhe me gjerë për krejt kontributin që përbën edhe për ndime që përbën për shumë komunat të Republikës Kosovës. Veçanërisht, një falenderim që e për cili edhe prej stafit të QKMF-s edhe prej ushtuesit dhe tyus tash, të drejturit Zotit Kaliçani, drejturit drejtoratit Zotit Shatri për krejt kontributin që Gjaferi ka bo edhe për vazhdan me bo falë bashkëpunimit mirë që kemi tash për institucionet shëndetësore në komunën në Istogut. Të jënë krejtë këtu, vetëm kështu, ndima, vetëm pajisje, e shumë e shumë gjonat cilat janë shumë të nevojshme për që këmë përfën Istogut, një që ata me pas, jeshtë mundësin që përmes atyne që Gjafa i bjenë për i venit ku jetën edhe vërpren, në bashkëpunim me neve me pas matë letë mund në tyne edhe me pas matë letë mi ofru të jeshtë shërbim matë mirë në qytetarëve të komunës Istogut. Këtë kjo, shka Gjaferi bënë është absolutisht ona humona e tina e cila të regon të jeshtë dhe njerë karakterin e qytetarit komunës Istogut edhe në venin ku Gjafa jetën edhe vërpren. Këtë kjo është shenjë që fatmirësisht, falimirës edhe Zotit edhe njerëzve kemi bashkëtetarë cilët edhe pse jetën ty në kanë të thjeshtë të ndërtu me zhvillu me dikën tjetër, asë njëherë nuk, me thonë është prej e populluar, nuk flajnë e hatë, po gjithmonë jenë një farfur me në krye detyrës si qytetarë të komunës Istogut me qëllimin e vetëm që me një mu qytetarëve edhe institucioneve që ty një qytetarëve me jabu jetën më të letë. Dhe të fjallë tjetër për pas, falimirë shumë, Gjaferë nuk kam sekretarë që komunës Istogut edhe me garantu bashkëpunim edhe në tamën që krejtu që kë i ka bohën, jo kanë herë, për shumë herë edhe në fursat vete tash, me pasë edhe përkrahje edhe në krahë dhe institucionin e komunës Istogut, sepse është interes edhe një unë si komunë, si institucion, me pasë shërbimit njëra për qytetarë qofshin ato edhe për që kemë fënë qofshin edhe e bashkëpunime tjera cilat i kemi diskutu me Gjafen edhe në takimit që kemi pasë të ditë sa ka qenë kë prezentu. Tash për pas Gjafës, një falenderim për du me shfizu hapsirën e juve televizive për krejt mërgjimtarë që kanë ardhë edhe uroj që të kalujnë të jeshtë pushimet mira dhe uroj që të kemi takime sa ma shpeshta me ta në njërë që të jeshtë me i falenderu dhe me përshëndet për krejt kontributin që ata përdojnë për komunës të utë dhe për shtetin të utë. E Gjaferi me modestin e ti falenderoj kryetarin bashkë me stafin e ti për atë mirënjohje që për të ka vlerë të madhe. A i do tjetë gjdoherë në bashkëpunim me institucionet dhe me qytetarët për të mirën e vendit. Është vërtet kënaqësi dhe gjithmonë takoshme për fasos popullit. Ne është vërtet që jetojmë dhe veprojmë në shtetet jashtme, por gjithmonë me mendjen dhe me zemër në dhe. Është kënaqësi e veçantë, ta kesh nderin, ta kesh mundësinë që ta ndihmosh vendin tonë pavarësisht ku jeton dhe vepron. Ne kemi kontribuar vite me radhë, fillim kemi qenë me forca tona, pastaj kemi fillu bashkëpunimin edhe me institucionet e Kosovës, prej komunat dhe në qeveri, një atë ndryshme, po është gjithmonë është ma e lehtë bashkëpunimi kur edhe puna ku njerëzit bashkëpunojnë në veti, është ma e lehtë dhe suksesi është ma e garantumë. Është gjithmonë kënaqësi, dhe qëtë kur njerëzit
thanë njofin punën, ku ta vlerësojnë punën, juve ju falenderoj për këtë mirë njohje, kjo për mu ka dhe më thonët madhe se është nga si të di se dikush po e vlerëson punën që ne vëmë. Ne ashtu që jemi dhe akurduar, bashkëpunimi dhe vazhdoj, ato mundësi tona dhe vazhdojmë të ndihmojmë, dhe është zote që sa ma shumë të ndihmojmë dhe sa ma pak nevojt kjetë për ndihmën tonë, po shtetit zhvillohet, po dhe e atëherë, zëndalëm. Kontributi i bashkëdhëtarëve ndër vite ka bërë që jeta e qytetarëve të përmirësohet dhe në lidhje me këtë, bashkëdhëtari Xhafer Balaj bashkë me kryetarin Ilir Ferati diskutuan edhe për projekte e plane që do të realizohen në një të ardhme të afërt.